Nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutur Rakasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Bashkëpunimi i Universitetit Bujqësor të Tiranës me Universitetin Boku të Vjenës ka rritur numrin e studentëve me rreth 20% dhe ka përmirësuar cilësinë e tyre. Kryeministri Edi Rama tha se ky bashkëpunim ofron një perspektivë të re për të rinjtë dhe krijon premisa për të ardhmen në fushën e bujqësisë. Bashkëpunimi i Universitetit Bujqësor të Tiranës në Universitetin Boku të Vjenës ka sjellë një rritje të ndjeshme të numrit të pranishmëve të studentëve të rinj, rreth 20%, duke përmirësuar njëkohësisht edhe cilësinë e kandidatëve që zgjedhin këtë institucion. Kryeministri Edi Rama, i pranishëm në konferencën ndërkombëtare mbi shkencat e jetës dhe bujqësinë, theksoi se universiteti ofron një perspektivë të re për vajzat dhe djemtë e sotëm, duke krijuar premisa për zhvillim profesional edhe në një fushë që ndryshon në ritme të shpejta teknologjike. Student në Universitetin Bujqësor, por jo student me mesatare të ulur për t'i sjellë, por student që kanë trokitur në dytë universitetit, sepse ky universitet ka çelur një perspektivë të re për vajzat dhe djemtë e sotëm dhe ka krijuar premisat për ta parë të nesërmen në këtë fushë që pavarësisht të gjitha zhvillimeve të jashtëzakonshme teknologjike dhe pavarësisht profesioneve deri sot të lakmuara, faktikisht do të jetë gjithnjë më shumë një fushë kaq jetike sa vlerësimi për njerëzit që do të punojnë në këtë fushë do të vijë vetëm duke u rritur edhe në aspektin financiar. Rama nënvizoi gjithashtu rëndësinë e reformës së Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, ku Universiteti Bujqësor do të ketë një rol aktiv në vlerësimin e profesionistëve të punësuar, duke minimizuar ndikimet e tjera të jashtme në procesin e punësimit. Dua të ftoj të gjithë ata student që do të kishin dëshirë të përfshiheshin nesër në këto inspektoriate, apo ata që kanë mbaruar Universitetin Bujqësor dhe që dëshirojnë të kontribuojnë në Agjencinë Kombëtare të Ushqimit, që të guxojnë dhe të aplikojnë kur të hapet procesi i aplikimeve të reja, ku përsëri ne do të shfrytëzojmë universitetin për të bërë vlerësimet e atyre që do të merren në punë, duke shmangur maksimalisht ndikimet e natyrave të tjera. Në të njëjtën kohë, universiteti po pret përfundimin e procedurave për njësimin e diplomave me Universitetin Boku të Vjenës, një hap që pritet ta bëjë më tërheqës për studentët dhe nga i gjithë rajoni, duke forcuar kështu profilin ndërkombëtar të Universitetit Bujqësor dhe duke krijuar mundësi të reja për shkëmbime akademike dhe profesionale. Gjykata kushtetuese ka marrë sot një vendim që pritet të sjellë tronditje në skenën politike. Me 5 vota pro dhe 3 kundër, gjykata ka pranuar plotësisht kërkesën e Erion Veliajt duke rikthyer atë në detyrën e kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Ky vendim rrëzon si antikushtetues aktin e qeverisë që e shkarkonte nga detyra dhe dekretin e presidentit që kishte shpallur zgjedhjet e pjeshme në Tiranë për datën 9 nëntor. Në seancën e zhvilluar në gjykatën kushtetuese, Veliajt deklaroi se po përballej me një proces të padrejtë dhe me një situatë që sipas tij përbënte shkelje të drejtave themelore dhe të vullnetit të qytetarëve që e kishin zgjedhur. Ai theksoi se është zgjedhur 3 herë radhazi nga qytetarët e Tiranës dhe se ndërhyrja për t'i ndërprerë mandatin është sipas tij një përçmim ndaj votës dhe ndaj vetë demokracisë. Vërteta është se mos prezenca ime nuk ka qenë zgjedhje. Pra unë nuk zgjodha që të vetë rëmbehem, të vetë izolohem dhe të vetë internohem në qytetin e Durrësit, në një burg në Kënet, por pasojë një izolimi të imponuar nga shteti, përmes një vendimit disproporcional nga letra anonime, a mund të vazhdoj 2 minuta? Një izolimi të imponuar nga shteti përmes një vendimi disproporcional nga letra anonime dhe zell persekutues që më privoi jo vetëm nga liria dhe familja, por nga qyteti im, përpara se të provojë çdo fajsi. Si mund të quhet shkelje? Mungesa një kryetari bashkie që është fizikisht ndaluar nga vetë organet e shtetit në bazë të një vendimi që nuk është i formës prerë. Dhe besoj që gjykata kushtetuese dhe Komisioni i Venecias, siç u relatua edhe nga avokati, flasin qartazi për akte të tilla. Me këtë vendim, Erion Veliaj rikthehet zyrtarisht në detyrë si kryebashkiak i Tiranës, ndërsa pritet që zhvillimet politike dhe institucionale në ditët në vijim të jenë të forta. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka dorëzuar një kërkesë për interpelancë urgjente me zëvendës kryeministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku, pas vendimit të SPAK-ut për të komunikuar asaj statusin e të pantehurës për shkelje të barazisë në tendera.
Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka kërkuar një interpelancë urgjente me zëvendës ministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku pas vendimit të strukturës së posaçme antikorrupsion për t'i komunikuar asaj statusin e të pandehurës. Balluku dyshohet për kryerjen e veprës penale të shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike në bashkëpunim, një çështje që lidhet kryesisht me tenderin e tunelit të Llogaras dhe procedurat e tjera të menaxhimit të projekteve infrastrukturore. Kërkesa e Partisë Demokratike firmosur nga 7 deputet kërkojnë që ministria të japë shpjegime të detajuara për vendimet e marra gjatë tenderimit, mënyrën e vlerësimit të ofertave dhe çdo dyshim për favorizim të kompanive të caktuara. Deputetët theksojnë rëndësinë e kontrollit parlamentar për të garantuar transparencë, llogaridhënie dhe standarde të larta ligjore në menaxhimin e fondeve publike. Interpelanca do drejtohet nga deputeti Klevis Balliu dhe kërkohet nga kryetari i Kuvendit Niko Peleshi që të vendosë si pikë të parë të rendit të ditës në seancën plenare të javës së ardhshme. Ky hap synon të sigurojë që Balluku të përgjigjet për akuzat e spakut në një forum publik dhe të sqarojë çdo paqartësi lidhur me procedurat e tenderimit, duke fuqizuar rolin e Kuvendit në mbikëqyrjen e qeverisë dhe menaxhimin e projekteve publike. Kryedemokrati Sali Berisha u shpreh se raporti OSBE-Odirit për zgjedhjet parlamentare të 11 majit përkon me gjetjet e Partisë Demokratike duke konfirmuar shkeljet dhe përdorimin e burimeve shtetërore për fushat. Ai denoncoi përdorimin e fondeve publike, dhuratave për votuesit dhe automjeteve qeveritare si avantazh për Partinë Socialiste. Kryedemokrati Sali Berisha zhvilloi këtë të hënë një mbledhje në kryesinë e Partisë Demokratike ku fokusi kryesor ishte raporti përfundimtar i OSBE-Odirit mbi zgjedhjet parlamentare të 11 majit 2025. Gjatë fjalës për mediat, Berisha theksoi se vlerësimet e raportit të OSBE-s përkojnë me gjetjet dhe provat e mbledhura nga Partia Demokratike duke përfshirë dokumente dhe materiale videoje që sipas tij dëshmojnë shkeljet e rënda të parimeve të garës së ndershme. E vërteta është se është në meritën e madhe të atyre vëzhguesve dhe drejtuesve të tyre që pikërisht të kjo çështje që është në themelorja, ata ndalen dhe rikthehen. Sa herë që kanë analizuar njëri pas tjetrit faktor që bën garën të pabarabartë. Po si mund të jetë garë barabartë kur ai që ka buxhetin e shtetit paguën votën 100 euro për pensionist, dhurat për votë? Si mund të jetë garë barabartë kur ai që ka buxhetin e shtetit nga 34 milion që ka dhënë një vit më parë për fermerët e çon në 240 milion fondin? Si mund të jetë garë barabartë kur mira automjete publike nga kryeministri e ministra me drejtor se i kanë të gjithë me vetura, përdoren 2 muaj rresht në garë elektorale? Çfarë logjistike gjigande është kjo krahasuar me kundërshtarin? Kreu i Partisë Demokratike njoftoi gjithashtu nisjen e një analize të brendshme në zgjedhjet e 11 majit duke theksuar se vonesa në publikimin e raportit të OSBE-s është një prej arsyeve që shtyu këtë proces. Gjetjet e grumbulluara nga Partia Demokratike do t'i shpërndahen anëtarëve në një përmbledhje të detajuar si pjesë e përgatitjes për debatin e brendshëm dhe përpjekjet për përmirësimin e standardeve të proceseve zgjedhore në vend. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka publikuar një tjetër dokument që sipas tij është dërguar nga autoritetet greke tek institucionet shqiptare në muajin gusht dhe që lidhet me gjyqtaren e GKK-s Irena Gjoka. Në deklaratën e tij, Berisha akuzoi kreun e spakut Altin Dumani se ka mbajtur të fshetë informacionin që sipas tij provon se gjyqtarja ka një dosje të hapur penale në Greqi për falsifikim të vizave. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka publikuar një tjetër dokument që sipas tij është dërguar nga autoritetet greke tek institucionet shqiptare në muajin gusht dhe që lidhet me gjyqtaren e GKK-s Irena Gjoka. Në dokumentin e lexuar prej tij, Berisha pretendon se gjyqtarja Irena Gjoka është ndaluar në dhjetor të vitit 2002 në pikën kufitare të Kakavijës pasi ka tentuar të hyjë në territorin grek me një vizë të falsifikuar në pasaport. Dokumenti që sipas tij mban numrin e urdhrit 3377 datë 30 qershor 2005 të prokurorisë së shkallës së parë të Athinës përmend se ndaj saj është hapur dosje penale në gusht të vitit 2004 për veprën penale të falsifikimit. Me 24/12/2002, shtetasja Irena, shtetasja shqiptare, Maneku Irena, e lindur me 15/2/2000, 1970 tentoi të hynte në territorin grek përmes pikës kufitare të kontrollit Kakavi, duke përdorur pasaportën numër 1068-367 të autoriteteve shqiptare, brenda cilës u konstatuar vizë konsulore e falsifikuar
me 10/8/2004 u formua dosje penale për veprën penale të falsifikimit neni 216 i kodit penal duke u bazuar në ekspertizën laboratorike të drejtisë së hetimeve kriminalistike. I pyetur për hetimet e 21 janarit, Berisha tha se do të paraqitet për të dhënë dëshminë e tij, nëse do të ketë një kërkesë nga ana e SPAK-ut, teksa akuzoi kundërshtarët e tij në qeveri për bllokim të dosjes. Njeriu që ka penguar çdo hetim, të asaj dosje ka vetëm një emër dhe ky është Edi Rama, që hetimi i plot dhe zbardhja e kësaj çështje është interesi më maksimal i Sali Berishës dhe Partisë Demokratike, sepse ajo ishte e qartë një agent, ajo ishte demonstrata më e dhunshme në historinë e vendit me një agent politike për mbyshjen e pushtetit. Në çdo fletthirrje që mund të më bëhet, për çdo gjë edhe unë e kam faktuar këtë, vjekeqe, e kam faktuar këtë, unë jam paraqit prokurori shumë herë sa më kanë kërkuar, unë e kam ligj paraqitur. Kryedemokrati foli dhe për situatë tensionuar në raportet e Rama Balluku, pas marrjes së kësaj të fundit se të pandehur për çështjen e tunelit të Llogaras. Tani, a do vi Edi këtu, më thoni pak. A do vi Edi? Edi Rametlia i tha, nuk jam qurraveci bashkisur, unë të marrë me vete, i tha. Dhe në fakt, shkrimi i batonit tregon se ajo ka normal me marrë me vete. Sipas Berishës, mbrojtja ligjore nga ana e të motrës së zëvendës kryeministres Belinda Balluku është në konflikt të hapur interesi. Deputeti demokrat Bujar Leskaj ka dhënë dorëheqje nga posti drejtues politik për qarkun e Vlorës pas humbjes në zgjedhjet e 11 majit. Në një reagim publik, ai ka paralajmëruar gjithashtu dorëheqjen nga mandati i deputetit pas 2 vitesh për t'i lënë vendin kandidatit pasues në listën e hapur. Leskaj bën thirrje që ky model të ndiqet nga të gjithë deputetët e Partisë Demokratike dhe kërkon një proces të gjerë riorganizimi në parti për fshir postin e kryetarit. Deputeti demokrat Bujar Leskaj ka dhënë dorëheqje nga posti drejtuesit politik për qarkun e Vlorës pas humbjes në zgjedhjet e 11 majit. Në një reagim publik, ai ka paralajmëruar dorëheqjen nga mandati i deputetit pas 2 vitesh për t'i lënë vendin kandidatit pasues në listën e hapur. Në reagimin e tij, Bujar Leskaj deklaron se dorëheqja e tij nuk është një akt formal, por një hap që synon të nxjisë një proces të thellë rinovimi në Partinë Demokratike. Ai nënvizon se partia duhet të riorganizohet në çdo nivel për të ndërtuar një strukturë më efikase dhe më afër qytetarëve. Për të ndërtuar një parti demokratike më të fortë, është e domosdoshme që partia të fillojë një proces të thellë riorganizimi, i cili duhet të përfshijë çdo nivel të saj. Ky ndryshim nuk duhet parë si një akt formal, por si një proces i thellë rinovimi që sjell progres për partinë dhe shoqërinë. Deputeti demokrat ka kërkuar që përfaqësuesit e Partisë Demokratike të jenë më aktiv në terren dhe më pranë zgjedhësve, duke theksuar se besimi i qytetarëve duhet të fitohet vetëm me angazhimin real dhe komunikim të drejtpërdrejtë me ta. Në reagimin e tij, Leskaj ka dalë hapur kundër qëndrimit të Sali Berishës për reformën zgjedhore, duke u shprehur në favor të një sistemi me lista 100% të hapura dhe kundër idesë së një parlamenti me 2 dhoma. Nuk mund të ketë zhvillim të vërtet ekonomik nëse nuk do të ketë sistem zgjedhor të konsoliduar me fokus në lirinë e zgjedhjes, koalicionet parazgjedhore dhe lista plotësisht të hapura. Jam kundër idesë së parlamentit me 2 dhoma, sepse kjo do ta bënte sistemin më të ndërlikuar dhe më pak përfaqësues për qytetarët. Në përfundim, Bujar Leskaj kërkoi që Partia Demokratike të kthehet në një alternativë të qartë politike të mbështetur në projekte konkrete dhe vizion të ndryshëm. Partia Demokratike do duhet të dalë para qytetarëve me ide, me programe të matshme dhe me një frym bashkëpunimi që e bën atë realisht alternativë qeverisëse. Ministri i Financave Petrit Malaj njoftoi se rreth 750.000 pensionistë do të përfitojnë bonusin e fundvitit duke shpërndarë 97 milion euro sipas 2 kategorive. Pensionistët me pension deri në 20.000 lekë do të marrin 15.000 lekë, ndërsa ata me pension 20.000 lekë do të marrin 10.000 lekë. Malaj shtoi se deri në fund të mandatit pensioni minimal do të arrijë në 200 euro, si dhe ai mesatar në 400 euro. Ministri i Financave Petrit Malaj njoftoi gjatë prezantimit të aktit normativ për rishikimin e 3 të buxhetit të shtetit në Komisionin e Ligjeve se pensionistët shqiptar do të përfitojnë sërish bonusin e fundvitit të njëjtë si vitin e kaluar. Pra për gjithë ata pensionistë të cilët kanë një pension mujor deri në 20.000 lekë të reja, pra 200.000 lekë të vjetra, do të përfitojnë një bonus 15.000 lekë. Dhe për gjithë ata pensionistë të cilët kanë një pension mbi 20.000 lekë të reja apo mbi 200.000 lekë të vjetra, do të marrin një bonus prej 10.000 lekë. Ministri gjithashtu shpjegoi për sasinë e parave të shpërndara nga ky akt normativ dhe për Alp Kontrollin.
Çështja e alb kontrollit, si ju e dini, është një çështje që është duke u trajtuar në gjyqjet e arbitrazhit. Alb kontrolli të ardhurat e saj i merr nëpërmjet një llogarie e cila është jashtë territorit të Shqipërisë, të ardhurat të cilat i merr nga Eurokontrolli për shkak të fluturimeve, duke qenë se kjo llogari bankare është përkohësisht e bllokuar për shkak edhe të proceseve gjyqësore që janë duke u kryer. Qeveria shqiptare, për shkak edhe të rëndësisë që ka alb kontrolli, duke qenë një strukturë një rëndësie kombëtare dhe e një rëndësie kritike, e mbështet në aspektin buxhetor dhe në momentin që do të ketë një zgjidhje të kësaj çështje ligjore, jeni të sigurt që ato të ardhura që janë mbledhur në atë llogari do të na kthehen këtu dhe do të ripagohen të gjitha huhat ose mbështetjet buxhetore që ne i kemi dhënë kësaj shoqërie. Buxheti i vitit 2026 që pritet të jetë më i madh në historinë e vendit ka kaluar tashmë në Këshillin e Ministrave për miratim që përfshin vëmendje të veçantë për bujqësinë. Pas miratimit nga qeveria, buxheti do diskutohet në komisionin parlamentar dhe më pas do të miratohet në seancën plenare me diskutim në parim me 19 nëntor dhe miratimin nen për nen me 11 dhjetor. Pas publikimit të raportit përfundimtar të OSBE-ut për zgjedhjet parlamentare të 11 maj 2025, Partia Demokratike ka kërkuar hapjen e një debati parlamentar për problematika dhe mangësitë e procesit zgjedhor si dhe kontribut për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se raporti OSBE-ut evidenton shkeljet e parimit të barazisë së palëve në gardë dhe thekson se zgjedhjet u zhvilluan në një mjedis të polarizuar ku kandidatët nuk gëzuan mundësi të barabarta. Pasur parasysh gjetjet dhe konkluzionet e raportit final të OSBE-ut për zgjedhjet parlamentare të 11 maj 2025, veçanërisht ato që lidhen me shkeljet e parimit të barazisë së palëve në gardë, vlerësojmë se është detyra jonë si deputet Kuvendit të Shqipërisë që të iniciojmë dhe nxisim debatin parlamentar për problematika, mangësitë dhe standardet e proceseve zgjedhore në vendin tonë, si një kontribut edhe për punën e Komisionit Parlamentar për realizimin e reformës së zgjedhjeve të miratuara rishtazi me konsensus ndërpartiak. Demokratët theksojnë se nuk do të njohin kurrë rezultatet e zgjedhjeve të 11 majit, ndërkohë që pak ditë më parë mazhoranta rozoi kërkesën për ngritjen e një komisioni hetimor për të njëjtin proces. Partia Demokratike synojnë që mocioni parlamentar të shërbejë si platformë për të adresuar mangësitë e procesit zgjedhor dhe rritjen e transparencës në të ardhmen. Kreu i autoritetit shqiptar Gentian Gjyli është njohur me dyshimet e SPAK-ut lidhur me tenderin e tunelit të Llogaras pas akuzave ndaj zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Në listën e të dyshuarve janë përfshirë edhe pararenci i Gjylit, Erviz Berberi, aktualisht në burg, dhe 3 antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Hetimi i SPAK lidhet me preferencën e bashkimit të kompanive. Autoriteti i posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka marrë në pyetje kreun e autoritetit rrugor shqiptar Gentian Gjyli për dyshimet lidhur me tenderin për ndërtimin e tunelit të Llogaras. Hetimi i dosjes ka nisur pas kallëzimeve të ndryshme dhe është bashkuar në një procedim të vetëm ku dyshohet për shkelje të barazisë në tendera dhe favorizim të një grupi të caktuar kompanish. Përveç Gjylit, në listën e të dyshuarve janë përfshirë pararenci i tij Erviz Berberi, i cili aktualisht ndodhet në burg, si dhe 3 antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, Eral Delizi, Jetmira Dervishi dhe Mirzeta Kashica. Hetimet e SPAK-ut kanë zbuluar se këta persona dyshohet se kanë preferuar bashkimin e kompanive turke, duke skualifikuar ofertat më të ulta të kompanive shqiptare. Dosja lidhet me rastin e Belinda Ballukut, e cila ka marrë statusin e të pandehurit për veprimet e saj si ministre e infrastrukturës dhe energjisë në njërin nga tenderat e tunelit. Tenderi fituar nga bashkimi i kompanive turke ishte në një ofertë për 180 milion euro pa TVSH, ndërsa kompania shqiptare kishte ofruar 140 milion euro. Ky zhvillim ka ngritur dyshime të favorizimit dhe shkeljeve të barazisë në procedurën e tenderimit. SPAK ka vendosur që në këtë episod të marrë të pandehur pa aplikuar masa sigurie, ndërsa hetimet po vijojnë dhe procedura është e ngjashme me dosje të tjera që ndjek institucioni. Ky rast tregon intensifikimin e hetimeve për tenderat e infrastrukturës dhe përpjekjet e SPAK-ut për të adresuar favorizimin e kompanive të caktuara dhe abuzimin me fondet publike. Ish deputeti socialist Jurges Çurbi është padur fajtor nga gjykata e posaçme dhe është dënuar me 3 vite burg, nga të cilat për shkak të gjykimit të shkurtuar do të vuajë vetëm 2 vite. Në të njëjtin proces u shpallën fajtor edhe Altin Hajri dhe Ahmet Masha, të cilët morën dënime të ndryshme për përfshirje në nxjerrjen sekretit hetimor dhe korrupsionit.
Gjykata e posaçme shpradhi fajtori deputetin socialist Jurgis Shulbria duke e dënuar me 3 vite burg, nga të cilat për shkak të përfitimeve nga gjykimi i shkurtuar do të vuajë vetëm 2 vite. Prokurori Adnan Xholi, gjatë seancës shpadhjes së vendimit deklaroi se Shulbria kishte bërë publik informacionin sekret shtetëror përmes aplikacionit Sky CC, ku një përdorues me pseudonimin Juri informonte se kur policia do të ndërronte aksione duke i lejuar subjektëve të caktuar të parashikonin veprimet e autoriteteve, ky veprim u kategorizua si nxjerrje sekret shtetëror, ndërsa prokuroria përmendti edhe raste të mundshme korrupsioni zgjedhor, duke u referuar mënyrës se si Shulbria ishte ngjitur në listën zgjedhore. Avokati mbrojtës ish deputeti Ilir Murati kundërshtoi gjetjet e prokurorisë duke argumentuar se nuk ekzistonte dëshmi e qartë që përdoruesi i aplikacionit ishte Shulbria dhe se nuk provoi lidhja me Altin Hajrin. Ai shtoi se klienti i tij nuk kishte akses në sekretet hetimore dhe se pretendimet për korrupsion nuk ishin të bazuara mbi prova konkrete. Gjykata shpadhi gjithashtu fajtor Altin Hajrin, i cili u dënua me 2 vite burg, si dhe Ahmet Mashën, të gjetur fajtor për 2 akuza dhe duke dënuar me 1 vit e 8 muaj burgim për shkak të gjykimit të shkurtuar. Ky proces nënvizon përpjekjet e SPAK-ut për të adresuar rastet e nxjerrjes së sekretit shtetëror dhe korrupsionit në zgjedhje, duke treguar se sistemi i drejtësisë po forcohet për të ndëshkuar abuzimet e ish-zyrtarëve dhe për të rritur transparencën në proceset zgjedhore. Në përfundim, ky vendim është konsideruar si një sinjal i qartë për lishmërinë dhe përgjegjësinë e personave që kanë qasje në informacione të ndjeshme shtetërore, si dhe për rëndësinë e ruajtjes së integritetit të procesit zgjedhor në vend. Drejtoria e krimit kibernetik të Policisë së Shtetit ka goditur një nga skemat më të mëdha të mashtrimit digjital të regjistruara ndonjëherë në Shqipëri, duke parandaluar grabitjen e mbi 50 milionë eurove nga llogaritë bankare të më shumë se 5.000 qytetarëve. Në pranga kanë rënë 2 shteta kinezë që përmes faqeve të falsifikuara të postës shqiptare kishin planifikuar të përfitonin të dhëna personale dhe bankare të qytetarëve. Një operacion i gjerë i Policisë së Shtetit i koduar Posta e Reme ka çuar në ndalimin e 2 shtetasve kinezë të përfshirë në një mashtrim masiv online. Tun Feng Fan, 51 vjeç, dhe Haike Yan, 45 vjeç, kishin ngritur një faqe interneti identike me atë zyrtare të postës shqiptare me qëllim mbledhjen e të dhënave personale dhe bankave të qytetarëve. Operacioni u finalizua pas një hetimi disa javor të strukturuar të krimit kibernetik që ndoqën gjurmët digjitale të grupit përmes monitorimit të dark webit dhe burimeve të hapura në internet. Sipas të dhënave zyrtare, 2 shtetasit kinezë kishin hyrë në Shqipëri në 27 tetor dhe u akomoduan në një hotel pranë qendrës së Tiranës, ku ngritën bazën e operacionit të tyre kriminal. Hetuesit kanë zbuluar se të arrestuarit kishin krijuar një faqe interneti identike me ato zyrtare të postës shqiptare, përmes së cilës dërgonin SMS mashtruese qytetarëve shqiptar, duke i drejtuar ata drejt një linku fals. Me klikimin e këtij linku, kinezët merrin akses në të dhënat personale dhe bankare të përdoruesve. Gjatë kontrollit në ambiente ku qëndronin, policia sekuestroi 17 telefon celular, një laptop, 12 pasaporta, 11 karta bankare, 7 karta identiteti, një patent dhe shuma të konsiderueshme parashë në valuta të ndryshme. Nga analiza e aparateve telefonike u gjetën listat e të dhënave të mbi 5.000 qytetarëve shqiptar, të cilët ishin shënjestrat të skemës mashtruese. Sipas hetimeve paraprake, vlera e parave të planifikuara për t'i përvetësuar arrinte në rreth 5 miliard lekë ose 50 milion euro. 2 arrestuarit kishin parashikuar të qëndronin në vend vetëm disa ditë dhe më pas të tërhiqnin fondet nga jashtë Shqipërisë. Hetimi vijon në drejtimin e prokurorisë për vepra penale të mashtrimit kompjuterik, ndërhyrjes në të dhënat kompjuterike dhe falsifikim kompjuterik, ndërsa autoritetet nuk përjashtojnë mundësinë e pjesëmarrësve së bashkëpunëtorëve të tjerë brenda ose jashtë territorit të Shqipërisë. Të nderuar teleshikues, do të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 4 nëntor 2025 pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të lagështa dhe të paqëndrueshme. Gjatë paradites pritet mot me reshje të her pas hershme, ndërsa pasdite reshje do të jenë më intensive në zona qendrore dhe jugore ku priten rrebeshje lokale dhe periudha me shi të dendur. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 20 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës parashikohet të ketë rreth 2 deri në 3 orë me intervale kthjellimi. Era pritet të fryjë mesatare nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare her pas here mund të arrijë deri në 8 metër për sekond. Deti pritet të ketë dallgëzim mesatar rreth 2 deri në 3 ballë.
Sipas vlerësimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 4 nëntor pritet të jetë rreth orës 6:09 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:20 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 12 deri në 14 gradë Celsius. Kukës, 7 deri në 10 gradë Celsius. Peshkopi, 8 deri në 12 gradë Celsius. Tiranë, 15 deri në 19 gradë Celsius. Durrës, 13 deri në 18 gradë Celsius. Kavaj, 13 deri në 18 gradë Celsius. Elbasan, 14 deri në 19 gradë Celsius. Berat, 13 deri në 20 gradë Celsius. Korçë, 8 deri në 11 gradë Celsius. Vlorë, 15 deri në 19 gradë Celsius. Gjirokastër, 13 deri në 18 gradë Celsius. Sarandë, 15 deri në 20 gradë Celsius. Kosova pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të freskëta dhe të qëndrueshme, të cilat do të sjellin mot kryesisht me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell gjatë ditës së 4 nëntorit 2025. Gjatë paradites priten vranësira të lehta kalimtare, ndërsa në orët e pasdites do të ketë kthjellime të pjeshme në shumicën e rajoneve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 13 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era pritet të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metër për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 4 nëntor 2025 pritet të jetë I ulët nga 1 deri në 2. Sipas vlerësimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 4 nëntor pritet të jetë rreth orës 6:06 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:32 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, 5 deri në 12 gradë Celsius. Podujev, 4 deri në 10 gradë Celsius. Skënderaj, 4 deri në 11 gradë Celsius. Pej, 5 deri në 12 gradë Celsius. Prishtinë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Gjakov, 5 deri në 13 gradë Celsius. Malishev, 6 deri në 11 gradë Celsius. Gjilan, 5 deri në 10 gradë Celsius. Ferizaj, 6 deri në 10 gradë Celsius. Kaçanik, 5 deri në 8 gradë Celsius. Suharek, 7 deri në 12 gradë Celsius. Prizren, 6 deri në 10 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime dhe informacioni, klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv. Mund na ndiqni edhe në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit të Drita Televizion. Bashkë me ju takofshim në edicionin e ardhshëm.